Një aksident me pasoj vdekje në ka ndodhur pas ditën e së martës në aksi nacional Korç Pogradec. Aksidenti është regjistruar rreth orës 18:10 minuta në afërsi të fshatit Zviri në Maliq. Sipas informacioneve të marra, mësohet se në aksident janë përfshirë një mjet dhe një motor e përpasoi drejtuesi i motorit, 73 vjeç, ka ndërruar jetë në vend. Shërbimet e policisë kanë mbritur me njërën vendngjarje dhe kanë nisur hetimin e rastit.